A dyshim që Kosova ka drejtën e vet të perëndis edhe legjitime për kërkuar për të hyrë në NATO. Si shtet sovran në fund fundit dhe ne po shpresojmë që të ketë një klim të ri pozitive dhe ridimensionim të NATO-s. Dhe ridimensionim të idesë së një Evropë lindore të lënë pasdore, sepse faktikisht perëndimi po paguan koston e një neglizhence të gjatë dhe një zvaritje sfilitse për sa i përket zgjerimit të BE-s dhe zgjerimit të NATO-s. Rasti i Kosovës është rasti klasik i kësaj neglizhence, e kësaj shpërfillje dhe papërgjegjshmërie. Që padyshim Kosova ka një momentum interesant për ta kërkuar gjë. Së dyti, më në fund hiqet maska Serbisë, e cila deri sot ka flirtuar edhe si me retorikën që do hymë në perëndim, edhe si aleate e Rusis, duke marrë armatim nga Rusia. Me hezitimin ose refuzimin për dënuar aktet në Rusi, faktikisht kjo pozicionim është bërë i qartë. Edhe kjo jep më shumë me përsi morale Kosovës, sepse bën të dukshme se që Beogradi është gati një dorë zgjatur e Rusis, me këtë lloj mungese të autonomisë, të paktën për orientimin e saj gjeopolitik. Që në të aspekt, është një momentum interesant, është prapë gjë e vështirë. Dhe bile, unë do thora që në këtë situatë, Kosova mund përfitoj mësë paku me NATO-n, sepse pa dyshim që fokusi është kretë tjetër kumë tani i NATO-s, por mësë shumë, dhe në fund fundi NATO është tashmën Kosovë, por mësë shumë ti me Këshillin e Evropës. E që prapë ndodhë? Një ndër vendimet që është marrë është përjashtimi i Kosovë, i fali i Serbi, i Rusis dhe Bjelë Rusis të dyja si shtete prej Këshillit e Evropës. Dhe po ashtu në një kontekst aktual edhe simpatizantët më të zgjartë të Rusis në botën perëndimore kanë heshtur.